Tani përshëndesim kanalin Apollon për kamerën që na dërguar nga ekipi i basketbollit të Apollonisë, veteranet, kampionet Apollonisë të atyre vite, ju përshëndesim. Përshëndetje kanalit tuaj që na dërguat një zotëri këtu për të na marrë shoqeve të vjetra, që kemi shoqe këtu që kemi shumë vite s'jemi takuar. Erdhëm në Fier me të organizuara unë dhe Shpresa, folëm me Shpresën këtu, i thamë na i mblidh të tëra ato vajza ka marrë malli. Ato ti janë. Edhe shyqyr që na kanë ardhur, nuk kanë ardhur të gjitha, pjesa më e madhe ka ardhur. Dhe gëzohemi shumë që jemi bashkë edhe një herë. Dhe bëri shumë mirë ta kishit marrë edhe një herë atje brenda të tërave, kështu siç jemi të flasim të tëra atje brenda. E, po. Edhe Kosh, kosh. Ka nga një tanë, dhe na mungojnë të tortat e Shqipërisë, nuk ka në Greqi. Edhe është një gëzim i madh që u takova me këtë shoqe me Fiqon, me Vojsavën, me Afërditën, Kalupin e kam në Athinë, që bëjmë bashkë takime pas here, me Shpresën që kisha kaq kohë që se kisha parë, Qamilen, Gëzimen, Marietën, dhe ky ishte një gëzim për mua që u realizua që kisha shumë qejf që t'i takoja këto shoqe. Se nuk mori pjesë Edhe do vim Jo. përsëri ne organizimi që bën ne atë. Dhe në datën 20 prapë do vim me qenë Shpresë e Grurit, na ka ftuar kryetari i bashkisë Shoku Armando, që do vim unë me Kalopin që Ta organizojmë prapë. Ju përshëndes të gjithave. Është krenari për mua që unë mundohem t'ju organizoj sa më shumë dhe kam kënaqësi që t'ju kem gjithmonë pranë vetes time. Dua të përmend dhe këtu një shoqen tonë që nuk jeton më, Peristen, e cila dhe ajo ka qenë një shoqe shumë e mirë, Lauretën, që është shumë larg, nuk di se Sherua që nuk mundet të vinte dot, Marietën, po kështu, Marita Ferkon, të cilat ne i urojmë shërim të shpejt. Mimoza Krasniqi që nuk erdhi. Për Sa arsye vite kemi që shëndetësore, nuk dhe. kemi takuar? Tashti ju uroj të gjithave shëndet e jetë në 40 familje. vjet kemi pa u takuar. U takofshim gjithmonë për herë qofshin të lumtur. Nuk harrim dot, ka nga, për shembull Gëzimja me halle, kjo me halle, probleme të tëra, dhe ne nuk zemërohemi njëra tjetrën, sepse kemi kaluar në një kohë kaq të bukur, sa mua një kënaqësi kam ndjerë kur një ditë takova Marietën dhe tha, ju pash një herë, tha, që ishit mbledhur, tha, më ftoni dhe mua. A ke dëshirë, i thash, me gjithë qef do të ftoj. Arieta, dhe i thash, me gjithë qef do të ftoj. Pa tjetër, i thash, do të ftoj, ish kënaqësi, sepse ke qenë më e reja tek ne. Dhe ne gjithmonë prisim dhe nuk. Kam më kënaqësi. Është kënaqësi e madhe. Po, të dish këtë, që ne fym të bu, në vitet 68, të di po, po jo. Në fakt të thysh atë koncept në ato kohë, ishte shumë e fortë. Shumë e fortë. Ne Një vjetër një lloj, nuk kishte një po nuk e ke, ke fotografia që Jo, këto s'janë. Jo, këto janë dhënë. Jo. Edhe me Lauretën të të reja. I thash unë tifozi kishin me vete, se më thanë mua të ekipi, jo. I çova unë fotografi, që nga kampion, ajo Spartakiad. Kalopi, ka dhënë vite që më tha Kalopi, ka të kishim Dhe militon ato, Po Kalopin e more gjëndi? Po kështu më duket. Edhe Kalopi, kjo ish. Jo, se pa ne merremi gjithmonë. Me të gjitha që u takuam që mblodhëm, në ta di ku faleminderit Shpresa që na mblodhëm. Jo, nuk është vetëm fare, ashtu, do me thënë kënaqësi. Falenderojmë tani televizorin në Apollon, Apollon, ne, po, për të nder që na bëri, që u bashko me shoqet. Shumë faleminderit për intervistën që na morët.